Do kemi Respekt tash është një para për imperit. Levis. Levis, ke qenë ndonjëherë në Kumanovti? Kumanovë po, kam qenë. E ke pas se sa mikpritsa jemi ne? Jeni shumë mikprisa dhe shumë trima. E për këtë e planoj. Faleminderit Kam vend një Kumanovë. shumë. Rrit zot, jo Edhe ne gjigas. jemi shumë mikprisa, po jo? Edhe Kosovarët janë shumë mikprisa. Shumë Shqiptarinë faleminderit. E ndajnë vetëm kufit. Po. Po trimrinë e kanë gjithandej kudo që janë. A ti ishi një Kosovar, vetëm ai ka Ja. qenë njeriu i vetëm që më ka ndihmuar një radhë me 1000 euro. A, fillove Më ti ka tani. kujtuar, Fillove ti edhe më ka tani. thënë, gjo, më ka ndihmuar. Fillove ti. Kisha me Gjo, një komend, do ne mos ma ndzirë për të pa, mërë. më prit, më falni pak sa të mbaroju. Më ka falë 1000 Ja, euro, më mama, ka një dërgu, poshërë. edhe ka thënë nuk dua të më përmendesh asë e më razje për gjeje. E, adi për ndirë, adi e ka pas e mërë Mihil, po. Prej Kosovë, rëci ka qenë prej Kosovë edhe më ka ndihmu fort. Më ka Rëndësi ka që e ka bërë me gjithë zemër dhe ti mos bërë me gjithë t'harrosh. zemër, atë gjest, e zgjest, që asë njëri s'ma ka bërë, dirë më sot. Rëndësishme është ti mos t'harrosh. Jo, se arroj. Se, kush mendon ti që është malësoria që e pas ke pas andër me u fut në malësorën? Kjo është vetëm një dështak, e asgjë tjetër. Hey, shut O, vetëm up. sa ke dire, Bore mos. majmun. Jo, bre, jo, thjesht. E, oj, malësore, Djek, atë djek, shata të nga mësmatu i mure. kjo, thjesht nga kjo, ja kam qu live-in disa herë, se ka Dëmis, pranu. leopard. Dhe ka Valla, qenë shumë mirë, këmë veç me njohë. dhe shumë mirë i mirë. Teja, Kush? faleminderit. O, malësore, Se ku e ke përse? muricin? Ka zonë mu Oj, prish kena prej pak. për vitri. E kena me vritin. Si, Pse, Regina? faleminderit shumë. Po, ishte ndoshur shumë, i bëri disa vite dhe i thash lam të mirë. Në fakt i thash të hëngësha krejt dhe pas taj baba im e thiri kasapet dhe i prejo. E kam vizime e flitë, se ka të të folur, ne ka shumë të lezeqme, malësori. Falem Kuk e nash, ndirë. Levis. Kuk nash, o, Levis, kuk nash. Normal që knoqet. Kuk nash. E gjithë bota knoqet edhe ky. Pse mos mu knoq me zërin tem, radiofonik? Dhe ka rezen shumë lezeqme, për Ky ma zotë. ka zidli, o Klevis. Ka zilia. Po. Da i gropën po të pati zili. E i njëroj fare, nuk dua të flas. Sa the o Klevis, bëj, sa the o Klevis, bëj gropën. Vlegën Jo, bëj naftën po të pati zili, bëj naftën. Po di që a vazhda rëpë të I shmi. harrove, i harrove falënderimet shumë shpejt, o Klevis djali. Jo, pëse bëj Nuk shagan. i dua mos mirë njohësë të, nuk janë pjesë e jetës time. Se mo qatë përë. Ti e di se të Ja janë bërë gropën besaktorës. ma shpinë e Adam, ordonin. kur e kilojën te? Nëse prova brut. Nëse prova bruta O flakron, në ne jam e shiba, ti me ka një. Nuk e di pse nuk qoj do të falote kjo. Ba Alvonin. Falkronit i qova Okej, falote. unë të pejtë të disi nashu. Se shok ti kom zemër e zemrën se shes. Flakron, ish libe ish me ngula. Në Oh kom, my as të vajt god. gula. Oh As të my vajt god, gula. sa dashuri. Vajt të vajt gula. Eci mi ish gula. Faqe të Ha? kula që ike. Veni Hej, a shtajn, ti, veni me ka shtajn, një? veni shtajn TikTok e komen habe, Flakron. Meine? Ja, in meinem TikTok meine ich. Was Ich hatte damit? viele Leute gehabt in meinem Na, Live. bring gut Trotzdem dies, Marenz. habe ich immer noch. Und Hast du Malzora gewonnen? hat Ah, Angst vor in mir. Deutscher. Angst! Ich hab auch das Nerz da pozite. Ja, mu me mbucit und et plasti si po zonk. Et mërë bajat, qëre me 100 pikje. Brej, bajatica e zonkve. Nis mu Falilujes, fale, se Nis s'kisa. mu prish se shkaja, s'ke shkaja nga vetja mo. I t'pi foli po po t'qes për jasht për prej Unë kam sot. frikë për teje. Qa pati kjure? O, plas, mërë majmonë, se shibat kanë me fitue. Unë jam me shibat, ju banë me kanë danim. Gjede një Matura. tjetër o flakron. He. Tyr? Gjede një tjetër, unë se kam adresën e vetë, Shukë. më kam bëku live-in të ka adresë e madhë. Elta Elhaja, përshëndetje vaj. Ajni mirë? Mirë, si Se e? mirë, te?
Po. Eta. Po ja, më shtash. Ti do të fallon më sot. Pak më mirë. Shtash abonijet. Këtë shoki po tash. Apo Nina bre, kërë lë qëja zonë? Shtash, apo Nina? Shtash. Qish po galjane? Mirë te? Mirë valoj, mirë sajte. Shumë mirë, respekt. Apo po, si e? Faklurun, ja, faklurun. Flakron. Respekt e vloj, em? Flakron. Klevizi, kleviz, respekt e. Respekt e, shumë. Respekt e. Borem falimderit, djallone. Po, qa ka që nuk jo qëj do të falon malësores të kjo? Ku me të malësori, ja thash. Zare ka fi na i kush të levane që ta s... Imë kam. Juna, falimderit. Ta po bani, ja që po vini, ja. Ta kishtë, o, mërësori? Prit. Aji... Po veç duhet me... Po, se s'po bani në kja, po blokuar. Kja drita. Drita po blokuar. Kja drita lejt dritën qëtë. Lejt që... Malësore e zgot, e zgot shpire. Ajde njerës. A dhe mëre, bëni lojka që ajni trullovë, o t'i ki vinka. Dele dy sekund. T'i ki vinka. Bëni mëre lojka, o t'i ki vinka. Ja, kërkasë. Kima, like dhe shirë, like dhe shirë, like dhe shirë, ajtë gjithë. Like shirë, like shirë, o, boli klevis. Kima mi like in ore, like shirë. Like shirë, like shirë, tipe, tipe, tipe. Mua le të fitoj... 8 lulja, 8 lulje bilim, ku, ku. Quna, like dhe shirë, like dhe shirë. O, klevis, boli lujë, se na mojte, na mojte. O, që për në donë e lojve në ojo, malëcure, s'ko që e mujë. E, si për kalona, e mirë. Mirë, valoj, që malëcure? Ta me me malëcoren. Me malëcoren. Të përshëndet, kë është vlaj mi vogël, o malëcore. Që, e, e mirë. Mirë, mirë, ja. Që për kalon? Mirë. Më vje mirë. Migeli. Në ma qëkë telefonu, Migeli. Ta. Po i marësure, kur do me orë me pina i kofë, anë i shisha. Si shte më beti, po i qo, thjesht u grinda unë, mu acarova, mua më ngritë njërë pa shpejt e shpejt me koza. Marësure të vetit dhe shka, o! Nije. Kur, kur, pithan, kur?